që do të vi tani në studio, ka zgjedhur që jetën e saj, veprimtarinë, karrierën ta zhvilloj jashtë. Pastaj vjen disa ditë apo disa javë në Tiranë dhe shkakton zhurmë, qëngarësitë, si përkujdeset për veten. Pastaj bën ca deklarata, seksi është gjëja më e shpifur. E njerëzit thonë pavashmi, Dorina sa erdhe me këto deklarata. Ta pyesim neve, Dorina Mema. Mirë se vjen në Tiranë, në Shqipëri, në ftesë në pesë. Në formë, normalisht tani, një instruktore me tituj, me revolucione, normalisht që nuk mund të jetë ndryshe. Po sa vjen Dorina gati, batutën, gati, janë gati dhe gazetarët të presin pjesën që u intereson në gjithmonë. A, pse e preu gazetari atë? Po, e preu ato, sepse e vazhdojmë të. Tani, fjalin t'i e the, seksi është gjëja më shpifur. Sepse ngatron marrëdhëniet njerëzore. Dhe njerëzit, duke u nisur nga kjo pikpamje, nuk po dinë më çfarë po bëjnë. Atëherë dashuria e parë thash është familja. Nësia më e madhe unë atje ku jetoj në Katar është të vesh kokën të prerit nënës që të këndon ato sure dhe të pushon dhimbja kokës. Unë këtë lloj dashurie e shkoj si formën e parë jetësore. Ajo është pjesë plotësuese me bashortin tënd. Po plotësuese po edhe jetësore, se është, domethënë, të mos e ndajmë seksin nga ne që bëjmë shërbime i shuajmë hormonat si duket gjatë ditës, gjatë shërbimeve në darkë nëse gjumi. Po pra se tani njerëzit shikojnë ty kaq energjike me këto forma, thonë wow, dhe habitën pasaj dhe nga deklaratat. Po deklarata vjen ndoshta dhe nga shenja, në nga fora të kërkojmë një dashuri dhe të përjetëshme, ne qëndrojmë gjithmonë aty. Nuk jemi shumë eksplorues, besoj të kjo pjesë. Është dhe me natyrë. Seriozisht? Seriozisht. Ose me plane, varet se ku fokusohesh. Dhe më thonë një njeri si puna ime që çdo vit eksploron një punë të re, jam më tepër e fokusuar të karriera dhe për të shëtitur botën se sa të kjo pjesa e eksplorimit të vetës. Ose të bënde pjesat që anit nënë, sepse je pas fëmijës dhe unë basin ato mendimet djallëzore. Tani më bëri për shtypja që thejshë mbështet kokën të preheri i nënës. E kishe fjallën për vajzën të këty, apo ti të nëna jote? Jo, pyetja që më shbërë për pjesën e seksit ishte marrëdhëniet jashtë në Arabi, si kurse me ndohet. Jo, unë kam një familje atje. Po. Dhe duke që në pjesë asaj familje, në asaj shpijem do shumë. Njerëz e koni shumë. Më ka dhënë dhe shumë simet e islamit që në për mua janë të parat që njëri u duhet marrë në këtë jetë. Për familjen tënde biologike. Jo, po flasim për familjen e dytë që unë kam në Katar. Atje ku unë mirë, pritëm gjithkohës, kur kemi kohën, asë nuk diskutohet, sepse punët vazhdojnë. Por do jem shumë shpejt atje, sepse do jetë pjesa e punës që kam sjellë këtu, dhe zyra e dytë do jetë dhe në Doha, në Katar shumë shpejt dhe në Kuvajt. Hapiten njerëzit, thonë, moj, shia doli kjo, së domënda një kur thua Arabin, Katar, edhe vënde, domënda, luksoze, të shtrejnëta, përsa i përket jetesës e gjitha këtyre, dhe aqë më tepër të ndërmarë është pastaj nisma të tuat. Pyetje më vënd, a i keni vëndre që disa njerëz ecin me ëngjë dhe nuk ecin vetëm? Unë kam 7 ëngjë. Unë mund të realizoj që farë dua. Pse, sepse në momentin që njeri ju është shumë i pasër dhe shpirtrisht, hape qeli dhe dëgjohet lutja. Mjaftot lutesh dhe çdo gjë vjen. Kush janë të ashtatojnë gjithë, Dorina? Janë të padukshëm. Ashtu si që vim dhe ne në këtë jetë nga një forcë padukshme. Dhe njerëzit nuk besojnë dhe humbasin veten me gjërat e dukshme. Ndërsa unë nuk shkëputem nga pjesa padukshme dhe e kam parsore marrëdhënien vertikale. Duke pasur parsore marrëdhënien vertikale, ti mund të marrësh çdo lloj kupe që don jetë, siç është e foto. Çdo gjë vjen. Aty kanë qenë sakrifica, nga një jetë që isha me një rrok, janë kupa që janë marrë me 2000 lekësha. Unë si kam kërkuar kurrë asgjë asnjëriu, duke ardhur nga një jetë me divorc, çdo gjë në këtë jetë kam dalë vetëm. Por nuk më trëm mua ajo pjesë. Mua më trëm po ti jesh në dorën e dikujt tjetër. Kur je në dorën e dikujt tjetër, atëherë po që duhet trëmbesh. Momentin që ti je në forcat e tua, në krahët e tua, gjithmonë do ja dalësh. Çdo lloj plani që të kesh, e fut në katror e realizon, është vetëm çështje kohe. Një jetë, domethënë, që ka filluar nga 2000 lekë, thua, dhe sot ku je? Me rrok. Sot un jam në një profilizim tim, është një kompani globale. Kanë marr globin në dorë, disa shkencëtar me bazë në Gjermani. Dhe ajo që ata arritën ishte
kjo bot që njerëzit po stërviten, njerëzit po abuzojnë, njerëzit përdorin suplemente, kanë filluar, janë bërë diktit me fitness, me bazën hormonale, në vitet e mija nuk ka qënë pjesë, por në tani më është bërë si ushqim për ta, do sjelli një defekt dhe një shkatrim të ADN-s. Pritet kjo, nga shkencëtarët. Ata kanë shpikur një sistem për të kontroluar trupin në mënyrë më të lehtë dhe më praktike. Me tre fije flokut, e dërgoj analizën duke u transkriptuar nga disku që është prodhuar nga McLaren. Ky disk çon ADN-n të transkriptuar në laboratorin mëm në Hamburg, dhe kjo analizë të vjen mbrapsht me indikatorët epigenetik. Indikatorët epigenetik çfarë janë? Janë pikërisht këto indikator mjaftueshëm që na mjaftojnë pra për të treguar mirëqenien tënde dhe si po shkon metabolizmi yt. Nuk na duhen 1000 indikator, na duhen ata jetësorët që ne jemi në gjendje të ndryshojmë. Nuk mundemi dot të tregojmë disa gjëra që ne nuk ndryshojmë, por ata që ne ndryshojmë, që do të thotë, ka lidhje me ushqimin, këtë raport mund t'ja dërgosh dietologut tënd dhe të ndërtoj një ushqim në bazë të këtij raporti. Por mund t'ja japësh dhe vetes tënde, ta ngjisësh në frigorifer dhe lexon raportet kur ti kërkon 90 ditë, sepse ndryshimi të paktën për sa i përket ligjit epigenetik dhe ADN, na duhet të ndryshojmë këtë sistem trupi 90 ditë, jo më pak. Ne mendojmë që për 10 ditë ndryshojmë, nuk mund të. Me këto dietat, me këto format një javore, dy javore. Atëherë kemi një sistem energjik që paraqet trupin, që të përqet sistemin kardiovaskular, sistemin hidratues të trupit, sistemin gut që është pjesa e zorve, si shkon, të paraqet adrenalin, veshkat, sistemin e limfës dhe tiroidet, pra të dhe sistemin e sintezimit proteinik. Atëherë, këtu kemi një pjesë totale të indikatorëve epigenetik. Na paraqet mineralet e trupit, vitaminat, janë pothuajse 17 që janë më normalet që ne kemi mundësi të i rimarim dhe si suplement, por dhe me ushqim, që të fokusohemi në ushqimet që janë më të përqendruara vitaminat që na mungojnë tek ata ushqime. Kemi pjesën aminoacideve që ne nuk e kemi shumë vështirë për ta parë në vende tjera, por njerëzit që po bëjnë një plan anti-aging mbas moshës 29 ora biologjike 30, ne duhet se së bëjmë aminoacidet të kemi pjesë parësore, që janë ata që ndihmojnë në ndërtimin e qelizës së re dhe kur ne kërkojmë të kemi një bazë muskulare, një trup tonifikues, muskuli kërkon ushqim. Nuk mundesh dot kur të mbash një trup të tonifikuar me ushqimin e mamit, ajde ajm grosh, thot, dhe kam bërë një turli. Thot, ato haje veti dhem, sepse unë jam në një proces të ndryshimit trupit. Se na përmonde groshët, besoj, dje, dite, hën, që ishte dhe shi, të gjithë kanë qirë me fasule, apo jo, po... Qa kishe me groshët i Dorina? Jo, pikërish pra ju edhe i reklamoni shumë. Ka vlerat e saj, por janë disa njerëz asi puna ime që ne pësëm një fryer jenë stomak dhe unë e kam shumë qef. Si dhe mos kërë bëjmë ato kockat, që është full kolagen, po kockat kam filluar t'i pi me limon edhe e kemi eqër groshët. Pra ti qëfar bëmë? Zije kockat dhe lëngu në tyre? Me lëngu në tyre fus 4 limona të këtë nxerja dhe ndaja të me gota. Për dy ditë, zjej kocka, po dhe kokën, e kam qef. Edhe kokën? Dhe kokën e qingjit e përdërshëm. Au, pi lëngun e mishit qingjit? Po dhe shpretkat, i pi të gjalla. Aroma nuk të bezdisë? Jo, fare, limonit të ndimon dhe uthulla mollës. Edhaj, ha, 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 ha. Po për në thuajnë që këti tani këtë sekretin tënë nga tre fijet e tua të flokut, qëfar ka rezultuar dhe si ushqeshti në një ditë tënden? Atër, këtë këshu e kam studuar duke kërkuar për vetën, sëpse jemi dhe jam fobike me gjilpërat. Jënë disa njerë, brezion, ashtu nga kanë trëmbërat, e gjilpërat dhe të merë. Dhe kanë gelur ajo, psikologika. Dhe gjaku, marja i gjaku, të mos pa prek trupin, trupi është i shenjt. Kjo pjesa e flokve është praktike për njerëzit të është që stërvitën. Nuk po flasim që do të nxjerri të gjitha problematikat e trupit, apo me indikator për katës që ke këtë parazit, sepse e ka dhe sistemin e mikrobeve, kemi virusin, post-virusin, parazitin, kemi dhe pjesën e mykut, dhe sporet dhe fungus. Dhe kjo të ndimon shumë për të dëvën në një drejtim, është aja e një sistemi për të optimizuar shëndetin tonë. Pastaj,
mund kërkojmë llogari vetes tonë, pse nuk shëndoshem, pse nuk dobësohem, pse mund të kontrollohem, mund të kontrollohet. Ky është sistemi që të çon drejt perfeksionimit të metabolizmit. Dhe në momentin që ti ke një metabolizëm të mirë, ti dhe të duash të qëndroje keqja apo masa diamore të ty nuk qëndron dot, sepse është një metabolizëm që funksionon 100% në mënyrë naturale shumë mirë. Dhe besoj se atë që kërkojmë ne është majën e piramidës naturale. Të tjerat janë ndihmuese. Vendosim një balun, e ndihmojmë një person, pra që nuk mundet psikologjikisht, fizikisht nuk mundet ta ndryshoj dot veten. Por dhe ai ka nevojë të kontrolloj veten se si po reagon ndryshueshmëria e metabolizmit, sepse të fusësh një element të huaj në trup, kemi një shok të metabolizmit. Dhe do reagojnë në mënyra të ndryshme. Po Dorina, e di si duket sikur është bërë një terror e gjithë kjo, pra të kontrollojmë me gramaturë se çfarë. Po kjo është më e thjeshta. Edhe duket sikur është gjitha, në kuptimin duket sikur është gjitha një biznes kaq i madh që fshihet mbas kësaj. Më kanë kërkuar shumë për firmat elementeve suplementare për të bërë reklama. Thash jo. Pse? Se s'ke nevojë për para, prandaj i the jo. Jo, nuk është ajo vëdia. Kam kërkuar diçka halal. Halal. Atë që vetë me mendjen time, aq një urisë kam pasur, aq libra sa kam lexuar, për ato tani që do diplomohem shkenca epigenetike, po ndjek studimet Po ndjek dhe studimet. Mi ke hyrë dhe shkollës lart. Kam hyrë dhe shkollës, patjetër, duhet se s'bën. Duhet se s'bën, sepse aty ku do shkoj, kam dëshirë që ta hap ekskluzivitetin për pjesën e lindjes. Jam drejtoresha ekskluzive për të dërguar aparatin e diskut atje në zyra të ndryshme ku dua unë, por mundam dhe të ulem dhe të punoj vetë dhe dua të punoj për të shtuar elemente të ri. Për shembull, aty mua mundesh indikatori kolagjenit, sepse ne që po shkojmë drejt moshës 40 e duam këtë. Atë pse duhet të shkoj diku tjetër ta bëj? Sa vjeç je ti Dorina? Un jam 36 për 37. Nuk e ke problem për ta thënë. Fare. Pse nuk e kam problem? Sepse trupi im tashmë nga viti 2013 është bërë si një pjesë eksperimenti, por natural, po flasim në jetën naturale për një sistem anti-aging. A mundemi ne, siç thot vërtet shkenca islamike, kemi lejen deri 60 vjeç të jetojmë të rinj, për njerëzit me shëndet plot flasim. Dhe ndryshon trupi, po është një sure që thot këtë, ndryshon trupi me javë 60-70 dhe ndryshon me ditë nga 80 dhe andej. Që do të thot, janë disa informacione. Ti e bërë edhe besimtare praktikante? Jo, nuk u bërë, bërë rastësisht duke kërkuar elementet që kisha si detyrë e forumit tim, informacionet në religion, materialet religion, aty mora informacionet përsa i përkiste kush ishin ushimet që përmëndeshin. Sepse janë disa që përmëndeshin aty. Dhe janë disa libra mjekësor, me të cilat ne kemi vajtur dhe kemi pasur një takim në Egjipt, ati ka shumë histori të bukura. Se si të shikojnë të? Dhe më dhënë një vajz, një grua europiane? Më shikojnë një femër të frikshme kërkuese. Dhe që nuk ndaloj. Sepse vërtet nuk ndaloj. Rrim të ke frikshmja, pse i trëm t'i gata? I trëm sepse nuk ndaloj. Para zgjoja dhe them po bëhet. Nuk ka zgjoja. Sepse janë disa për shumë projekte që, jo, të mbarëm njerë këtë talë, jo, pse talësh? Dhe po t'i futesh dhe t'i lidhesh materialet bashk, ndërton një sistem fantastik. Dhe ky sistem është një sistem që e kam shumë të vështirë ta shkruaj dhe ta letër, sepse shumë i gjërë. Dhe kërkon staf. Do më duhet një staf fantastik dhe që të kuptoj dhe informacionin që mund t'jap me gojë për të ndërtuar një libër. Sepse informacionet kam filluar tani t'i shtroj, material kam plot. Po punon dhe për një libër. Po pa tjetër duhet ta bëjmë se s'bën, sepse është një libër që është një libër eksperimental, sepse është një informacion për brezin e ri. Mund të shkosh në atë garë, por si ta mbajmë atë gjendje, pa qenë pre e bazës hormonale, sepse hormoni nuk është gjë tjetër, veç se një informacion i huaj, artificial, i cili të çorienton atë nën tënde dhe ti nuk je më ti. Tani ti Dorin, pre e transformimit, po thua që nuk e përdor asnjëherë nga këta suplemente? Absolutisht, bazën hormonale që përdornin konkurentët e mia dhe që sot nuk janë më në treg me elegancën që un kam, sepse kam mësuar ndryshimet e ADN-së së tyre, nuk e kam shkatruar ADN-ën time. Jam munduar që të bëj dietën në atë kohë suplementare dhe isha shumë frikacake sepse vajza më kishte mua dhe unë vajzën. Kjo ishte frika ime vetme dhe shëndeti larg spitaleve. Kjo ishte një frikë. Dhe kam pasur bodybuilding, ka qenë i viteve 2008 këtu në Shqipëri, bashkë me Randon që ka federatën, ka qenë Orges Prushi. Dhe Kezi
gjithmonë më thoshte nuk doja dalësh dot të fitosh sepse po bën një dietë jashtë konkurrencës. Nuk mundesh dot ti me peshk dhe patate në vockël apo sparagun, të dalësh e definuar siç dalin ato me bazë steroidë. Dhe ishte një bazë steroidi që sot përdoret, përmendet, unë e di, është pjesa e navarit. Dhe unë duke qenë një person që absolutisht nuk gënjej, bota po abuzon shumë me baza steroidi. Por femrave u këshilloj mos të futen në steroidet maskile, që janë steroidet të cilat ne sot i studiojmë, ato dhe zërin janë ndryshën femrës. Ta trashin? E trashin. Muskujt i deformojnë, nuk është më genetika jota. Unë betë feminiliteti, probleme me bazën e estrogenit dhe me progesteronin, ke një disnivel, sepse rritet shumë testosteroni dhe artificial. Pra, kemi një shkatrim të sistemit hormonal, i cili ndikon direkt në gjendjen tonë psikike dhe psikologike. Që do thotë, nuk janë më në gjendje as të lexojnë një libër, njerëzit që abuzojnë me vite. Pra duhet kujdesen shumë për shëndetin e tyre, sepse s'ka si shëndetje. Ato janë cikle që ato mund të bëjnë një gar, mund të dalin jashtë, të risjellin veten e tyre në bazën natyrale. Baza hormonale shumë e vështirë të ndryshohet. Është jashtëzakonisht e vështirë, kërkon mjek. Do duhet se s'bën një suport. Në gjithë të përkujdesi që ti ke për veten me këto që lexon, po te goca. Si e ke? I ndikon, i ndërhyn shumë asaj si duhet ushqehet, tek mbajtja e vetes së trupit. Ajo është një natyrë fantastike, të gjitha kam vënë re, është njëri shumë social, dhe ka një humor, ndoshta shenja asaj dashje, dashja shumë karagjoz, duke parë dhe rëmal mama, që vetë për të qeshur, fillon dita me të qeshur, mbaron me të qeshur, mund t'jesh në alin të në më të madha, ajo e këthe në humor, dhe ajo më ka zbukuruar jetën. Nuk mund bësh do të një polic. Është gjunat t'i bëhemi polic, sepse një jetë është, dhe koha po na ikën e shpejt, ikë e jona. Kur ikë e jona, pëse duhet i shqetësojmë? Vajzën e ke gjithë kohës me vete në për udhëtimet e tua? Vjen, e marë. Disa momente kur është në shkollë që ndronë këtu, por është rritur, 18 vjetë, si kur përkërkon të një atë apsirën e saj, edhe mbyllderën e dhomës. Si si reagon? Gjithmoni jemi mbravadere. Në aty mami. Jemi si shoqe. Po, a jenë do pak protektive, të themi mbrojtëse? Ekstra, duke. Kjo është e dukshme. Është e bukur, ke merashe? Unë jam protektive për gjithë familjen time, dhe për vlajnë që kam më të madhë, që jeton jashtë, jeton Milano, unë dhe për atë jam protektiva. O, për vajzën më të rego pak ti mua? Për vajzën, e di si është kjo punë, luftova shumë, kam qenë shumë e egrë, dhe di, edhe më thoni shumë shoqe që e ketë të tepruar, por duke qënë ajo, ajo ma shëmbi kështjelën, ndërton një murë të madhë dhe merë shumë armë me vete, dhe ajo të vjenë me një busjeshe dhe ti të regonë gjitha vetë. Dhe aty dhe gjitha armë të bje për tokë, sepse ajo të trajdojnë si shoqe. Êshtë ajo ma gjia, është ajo ma e mirë se unë. Këtë po kuptojnë e jetë. Dhe më thënë, vërtet njerë ju mendojnë që unë jam e mirë absolutisht. Unë shikoj të vajza ime që ajo ka një karakter shumë social dhe shumë e hapur dhe shumë e dashur dhe pranon jetën si të vi. Ajo është një natyre mrekullushme. Do doja shumë të isha si ajo. Po, është nga përmbysur situata. Fiks është përmbysur. Sepse, ndoshta dhe brezi, nga kanë rritur disa prinder që martesa me shkëjsi si kemi qënë ne, mos këtu aty të mbyllur. Këto janë më open, janë më të lirë, dhe besoj se këto do e shiojnë më tepër. Ne i ngarkojmë vetës një stres të pa qënë më duke të. Në fund të ditës prapë për sëri jam unë dhe ajo në shpi, dhe unë kam një stres një malë me stres, ajo nuk ka fare stres në vete, i mërë gjëra pizit. Po, është mosh, adha një që... është mosh atë, dhe është edhe me natyrë. Edhe me natyrë. Se dhe ne kemi qënë atë mosh, po ne dërim gjeshëm gjesi domësonim, qanim se mora nëndë, do më thonë ishte një piesë, është piesë asë edrës, thëmë, nuk e dishë me natyrë. Po varet edhe sa ja ke vënë ti kufirin të thana. Kufirin mund t'ja vendosësh fëmis, po kure shikon që e kemi ngarkuar në një natyrë që nuk i përket ati, për mendimin tim është lëre në natyren e ti. Lëre, unë duha ta shikoj se qëfar natyre ka. Pasaj të vendosim shkollën që do marje. Dhe më thënë, duhet ta studiosh fëmin. Si që studioj trupin, tani po studioj fëmin tim. Qëfar natyre ka? Qëfar i pëlqen që ajo mos të ketë stres fare njetë? Jo si na. Ate që nuk e jetuam ne, se ne nuk jetuam të lirë. Unë kam dashur të bëhesha balerim, për shumë, kam që shumë e zonja. Nuk më la. Se isha shumë mirë me mësima, isha gjithë djeta. Edhe po të bëshe balerin, qëfar ndoste? Ishte të mërshme në atë ko, balerin? Absolutisht. Ishim dhe në krujve, më fanatik, ku bu.
Se nga kruja e ti? Po jam në origjinë. A, nuk e di ja unë. Vaj skrutane. E skrutane, që gatuaj. Sa do të rish tani në Tiranë? Unë do qëndroj në Tiranë, do t'i kosë, sepse do jem e bajzat e mija që stërvisë. Më ka ardhur dhe Albëria këto ditë. Dhe jemi super të knaqurë. Pa Albëria ka bërë një trup yllë, jeni bërë dy bashkë, si ta themi, 20 ca vjeçare së bashku. Është natyrë mrekullueshme. Dhe për këtë kemi nevojë, për energjinë pozitive dhe për pjesën e motivimit. Kjo është një peshore që rregullohet, jeti është dhe jeta jote sociale. Tani gjitha këto jam dakord, po si person, kush të motivon më së shumti? Fjala e kujt ta ngrë humorin? Vajza. E di aq do thoshe. Vajza, mirë, po tani një njeri i zemrës dhe mund. Po është, njeri ju i zemrës është. Është dhe do jetë që të mund. Qëfar të thotë, për shumë që të të motivoj? Pjesa e pare njerë kërkon të motivojt nga unë, pjesa e shëndetit. Ndërsa pjesa e motivimit është që, e ndjej thotë që gjithë shka që do t'je bënë, nuk e asgjë që të ndalonë. Go on. Po, në pjesën publika ama zakonisht del vetëm... Vetëm ti. Ashtu do dalë gjithmonë. Nuk e ke prezentuar. Ashtu do dalë gjithmonë. Po pse? Sepse një femër e fortë që ndronë gjithmonë kështu. Po ti ishte personazh publik me kënaqësi. Por një personazh privat nuk e pse ngatron në pjesën publike. Sepse dhe vetë jemi penduar ndonjëherë që jemi ngatruar. Është kështu? Besoj dhe vetë, oke. Deri në këto momente, jo, deri në këto momente unë ndihem mirë. Privatësia më pëlqen, është e bukur, është shqetësi. Është shqetësi. Nuk ka si privatësia. Por ama ti ke zgjedhur të jesh publike dhe të shkaktosh edhe zhurm kur vjen pastaj në Tiranë. Të falenderoj Dorin për këtë bisedë. Do të shkojmë në publicitet, do të jemi pas pak me Diana Ziun, të shqetësuar, të revoltuar për herë të katërt nuk i është pranuar kënga pjesëmarrëse konkurruese për në festivalin e fundvitit, pas pak me të.